Sot GKKO ka dhënë masën arrest me burg për Leonard Dukën, kreun e klanit Duka, ka qenë i vetëm në gjykatë apo i shoqëruar nga avokat? Pa diskutim që ka qenë i shoqëruar, por megjithatë brenda seancës, pra të mbajtur me dyert të mbyllur pranë gjykatës së posaçme, ku janë dhënë dy masa të ndryshme sigurie, pra për veprat penale për të cilat ai akuzohet, ka kyçur gojën dhe nuk ka pretenduar asgjë. Kujtojmë që ka qenë pikërisht një prej personazheve më të kërkuar të viteve të fundit, duke patur parasysh konfliktet e hapura që ka patur me të zhdukurin Ervis Martinaj. Ka një gjyq tashmë që pritet të nisë për të në mënyrë të veçuar për vrasjen e ndodhur pra në vitin 2019 në afërsi të zonës së Gjanfize Kekos në kryeqytet, ku sigurisht ai akuzohet pra për këtë vrasje të Santiago Malkos. Janë edhe disa persona të tjerë të cilët janë dënuar me vendim të formës së prerë nga ana e gjykatës së posaçme të apelit, për shkak se janë arrestuar më herët në lidhje me këtë ngjarje, por çështja pra për Leonard Dukën ishte veçuar duke nisur gjykimin vetëm tashmë që ai është i arrestuar. Dhe sigurisht një tjetër çështje ku së fundmi pas arrestimit të tij në shkurt të këtij viti në Belgjik, ai u njeh edhe me masën tjetër të sigurisë pra për dosjen e fundit revanshi, ku akuzohet se do të kryente vrasjen e Ervis Martinajt, që ka mbetur në tentativë, por njëkohësisht edhe vrasjen e vitit 2021 të Rigersi Mihasit, një vrasje pra ndodhur në afërsi të zonës së Astirit në kryeqytet, ku që sigurisht tashmë është kjo një çështje e cila vjen tjetër akoma në hetim, dhe akoma dosja nuk është hopësitur nga ana e SPAK për të depozituar në gjykatë. Por gjithsesi ditën e sotme dy masa pra kanë qenë që janë komunikuar, duke pa mos patur asnjë reagim nga ana e këtij të fundit. Ka patur një disa fide pra i shpallur në kërkim nga ana e autoriteteve shqiptare, më në fund i gjetur nga autoritetet belge, të cilat disa ditë më parë, pas përfundimit në tërësi të gjitha procedurave që janë kërkuar pra nga vet Leonard Duka atje, më në fund u dha drita e shiljes sjelljes së tij në drejtim të Tiranës. Kujtojmë që Leonard Duka ka kërkuar pra azil në shtetin belg, por një gjë e tillë nuk i është pranuar dhe sigurisht marrëdhënie të dypalshme pra midis dy shteteve kanë qenë në 5 vitet e fundit mjaft frytëdhënëse dhe pozitive, jo vetëm në dhënien e lejeve për ekstradim, por sidomos në shkëmbimin e informacioneve për disa ngjarje të ndryshme, të cilat sigurisht kanë qenë me lidhje të drejtë për drejtë të krimit pra shqiptar që mbizotron, po themi, apo ka veprimtarinë e tij kryesisht në Belgjikë dhe në Bruksel, po pse jo edhe në disa prej porteve të këtij vendi. Faleminderit Sokol për gjitha këto informacione që na përcolle në këtë transmetim të drejtë për drejtë. Nëse do të ketë zhvillime, do të jemi sërish së bashku.